Kanioni i Holtës, një ndër bukuritë më të spikatura të natyrës në zonën e Gramshit, e që ndodhet në listën e zonave të mbrojtura të Ministrisë së Turizmit, rrezikon që të dëmtohet si pasojë ndërtimit të një hidrocentrali. Pas protestave të banorëve dhe shoqërisë civile, Ministria e Infrastrukturës Belinda Balluku dhe Ministri i Mjedisit Blendi Klosi ishin në këtë zonë së bashku me deputetët për të dëgjuar vetë shqetësimin e banorëve. Duhet një ekuilibër perfekt midis zhvillimit ekonomik por dhe mbrojtjes pasurive natyrore që ne kemi, sepse ato janë pasuria më e madhe që ne kemi praktikisht shqiptarët. Ndërkohë, kam ndërmarrë pezullimin e të gjithë aktiviteteve të heceve që janë licencuar ose që janë në proces licencimi, për të bërë një skanim të pastër të statusit të tyre juridik, por sigurisht kemi dhe një kriter shumë të rëndësishëm që është përputhshmëria me impaktin mjedisor që ata krijojnë. Ju duhet jeni të qetë për momentin sepse ne kemi ndërmarrë jo vetëm për ju, po për të gjithë situatën e krijuar me ECE deri më sot, një tur dëgjesash për sa i përket kësaj problematike. Ndërsa e quajti një destinacion të rëndësishëm turistik, ministri Klosi tha se gjithë panorama mund të cënohet, edhe pse hidrocentrali mund të jetë jashtë zonës së mbrojtur. Ky kanion vazhdon të jetë një nga potencialet më ndaja turistike të vendit, por njëkohësisht është edhe një zonë e rrezikuar pasi ndjesi për të bërë biznes, do duhet të bëjmë atë fakt që tha dhe ministra Balluku dje në konferencën e saj për shtyp, që të kemi mundësinë që ato ndjesi për biznes të orientohen në një fushë tjetër. Dhe mbase realisht është jashtë zonës mbrojtur heci i ri, por është brenda gjithë bukurisë dhe peizazhit natyror të kësaj zone. Disa nga banorët kërkuan në mënyrë të prerë anullimin e ndërtimit dhe zhvillimin e turizmit. Futja e ujrave pa kriter, në hekur dhe beton, do t'i marri frymën natyrës, do t'i marri frymën edhe njerëzve të këtyre zonave. Unë e du shqip, lathi, zonja Balluku, do më thojt, do t'a bësh, apo do anullosh. Pa anullove, do futesh një histori. Po sa anullove, do t'a bësh. Se kemi me ne. Këtu janë pezulluar punimet. Lumë, falendit, marova. Kështu që... Suksesa, roshu. Deputeti i zonës Tavlan Balla premtoi se ky monument i natyrës nuk do të preket. Sigur 1% të bëj dëm në këtë bukuri natyrore do të jetë pa tolerueshme që ndërtohet, por ky do të jetë një proces shumë i mirë sqarues. Shumë gabim kompania që nuk ka bërë prezantim projekt. Faj kemi dhe ne, pushteti vendor apo pushteti qendror që në gjithë këto raste nuk e kemi të specifikuar qartë mënyrën e përfshirjes së njerëzve në transparencën e këtyre ndërtimeve. Reagimi i qeverisë vjen pas protestave që u zhvilluan nga banorët si dhe pjesëtarë të shoqërisë civile.